Ish kryeministri italian Silvio Berlusconi reagoi ashpër ndaj vendimit të një gjykate të Milanos, e cila e dënoi me 4 vjet burg për evazion fiskal. Dënim politik të pabesueshëm dhe të patolerueshëm e cilsoi kavalieri vendimin të cilin do të apeloj. Me këta gjykatës, Italia shndërrohet në një vend jo civil dhe barbar. Kjo nuk është demokraci pasi drejtësia po përdoret për luftë politike, u shpreh Berlusconi. Vendimi erdhi pasi ish kryeministri njoftoi se nuk do të rikandidonte më për kryeministër. Ai tha se nuk kishte asnjë lidhje mes vendimit të gjykatës dhe atij për të mos kandiduar për kreun e qeverisë. Berlusconi sulmoi edhe gjykatësit për të cilët u shpreh. Kështu nuk mund të ecet përpara pasi nëse një vend kthehet në barbar, demokracia pushon së ekzistuari. Një gjykatë e Milanos e shpalli fajtor manjatin 76 vjeçar të medias në një çështje të lidhur me blerjen e të drejtave të filmit dhe televizionit amerikan në emër të Mediaset, kompanisë më të madhe televizive private në Itali që kontrollohet prej Berlusconit. Prokurorët e akuzuan atë edhe zyrtarë të tjerë për mashtrim në deklarimin e kostos së prodhimeve në Shtetet e Bashkuara për të ulur shumat e detyruara në taksa. Pavarësisht hetimeve disa vjeçare rreth aktiviteteve të tij, kjo ishte hera e parë që ish kryeministri italian u dënua me burg. Gjykata fillimisht dha një dënim 4 vjeçar dhe pastaj e uli në një vit burg si amnisti për shkak të mbipopullimit të burgjeve. Berlusconi pritet të apelojë vendimin në bazë të ligjit italian që kërkon rishqyrtim të dyfisht përpara se një vendim të konsiderohet final. Ai do të qëndrojë jashtë posteve publike për një periudhë 3 vjeçare.